حیرت اشتایا بون شم حیرت کو نه درنیچو رثوه نی کول لاشت ن ته ایشته نی فلامور ده نی بور می لهوت هوت ندور اتیه پرسریتشی نه منیتت ه ستیرگیشرве e pushka kishte filluar për dhe e për atë dhe. Ah, sa bukur lidheshin krismat e pushkes legendare me krismen e pushkes e Skënderit. Për lindjen e re që i thonë Liri e Shqipëri. Shumë herë u takuam me Ademin, me Honzen, me Sandokanin, me Muj Krasniqin, me Skëndere Gjepin, me Ismet Jasharin, u takuam me të gjithë. U takove edhe ti, edhe ti atje, u takuam të gjithë ne. E harruam amanetin e kullës e lashtë. Ku është krisma qlirimtare? Ku është zëri kushtrimtari liris? Ku është pushka e Skëndere Gjepit? Ku janë pushkët që nasëllën lirin? Ku është flamuri? Ku është ajo pjesë e Shqipëris që i thonë Kosovë? Dëgjojni. Të gjallët mund të bëjnë që të duan. E dëgjojni? Interpretin e ligjerusit të përjetëshëm. Të gjallët mund të bëjnë që të duan, mund të harrojnë të gjitha, flamur dheja dhej, mund të ndajnë edhe Mitrovicën, por mos ka bohët kushti prekisht i komet tona, se për dheja dhej u bej beje se gjithë kujti dharësini. Ne presim serin kushtimtar të legjendës dhe do të ngriheni edhe për te i mali. Prej një do të behemi një mi do të behemi, prej dy do të behemi dy mi e 133. E unë shkova se kom për të bërru gjatë.